Ja ku jemi rikthyer sërish bashkë në studio pas blokut publicitar. Faleminderit që jeni pjesë jona. Gjithashtu mund të bëheni nëpërmes kanalit tonë zyrtar, faqes tonë në Facebook, Instagram dhe Twitter me emrin Prive Klan Kosova, ku mund të na shkruani, të na lavdëroni, por edhe të na kritikoni. E tani rada është për rubrikën tonë të përjashtme, e vërtetë pa vërtetë, se kush bën pjesën e të, e ndjekim tani. Këngëtarja Soni Mala është ndarë nga bashkëshorti i saj valltari italian Mirko. Kjo nuk është as pak e vërtet. Në kryeqytetin ton kanë filluar të dëgjohen fjalet që këngëtarja është ndarë nga bashkëshorti i saj për shkak të tradhtisë nga ana këngëtares. Mirpo, Prive kontaktoi me këngëtarën dhe gjitha u hodh poshtë. Madje për ta vërtetuar që gjitha është vetëm thashë them, ajo na dërgoi një selfie. Aurelia Gaqe ka vajzën sëmur. Kjo është e vërtet. Në portalet tona u transmitua lajmi se vajza këngëtares Gaqe është e sëmur dhe në gjendje të rëndë. Mirë po Prive, pas që kontaktoi me Aurelian, ajo e konfirmoi. Por nuk është asgjë serioze. E gjitha është një bakterie marrë në kopshtin e fëmijëve, e cila u zgjerua me një infeksion duke ngritur temperaturën. Por nuk është diçka për të shqetësuar, nga se nuk është rrezikshme. Astrid Gruda në gjyq kundër Brick on Lace? Kjo është plotësisht e vërtet. Reperi nga Kosova që jeton dhe vepron në Gjermani, Astrid Gruda kishte konfirmuar përmes një video dropi se është duke realizuar një bashkëpunim me Brick on Lace, këngëtarët e hitit Bad to the Bone. E gjitha ishte konfirmuar, por që diçka mes tyre ndodhi kohëve të fundit dhe dyshja ka mbaruar biznisin përfundimisht. Për ndërprimin e kontratës nuk kanë dhënë arsye, por që shumë shpejt do të paraqiten në gjyq, ndërkaq bëhet e ditur që padia është bërë nga Astrid.